nisti e punët të jashtme i Serbisë Ivica Dačić theksoi në konferencën mesdhetare të OSB-s në Malaga se kushtet dhe kompleksi i sfidave me të cilat përballet rajoni euro-mesdhetar janë të tilla që asnjë nga vendet dhe organizatat nuk mund t'i zgjedhin ato vetëm. Ai më parë për Novosti tha se Serbia nuk do të shkel kushtetutën e saj edhe fytyrën me njohjen e shtetit të rend të Kosovës për një lloj karrote europiane, duke komentuar deklaratën e bërë nga deputeti i Bundestagut Peter Beyer nga partia Angela Merkel, i cili erdhi në Beograd me një mesazh se Serbia nuk mund të jetë pjesë e BE-s derisa të mos njeh Kosovën e pavarur. Dačić tha që kjo duhet të patjetër të merret seriozisht, por ai pyeti pse atëherë dialogu në Bruksel nëse dini përfundimet përpara. Kreu i diplomacisë serbe thotë se betejë diplomatike për Kosovën dhe Metohinë ende është përpara nesh dhe theksoi se sinjalet e disa prej vendeve kryesore perëndimore, mbi të gjitha nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, na japin të drejtën për të luftuar. Ministri serb i mbrojtjes Aleksandar Vulin foli në marginat e forumit ndërkombëtar të Xiangshangut në Pekin me homologën kinez Fei Fengje. Ministrat ranë dakord që marrëdhëniet e shkëlqyera personale midis presidentit Xi Jinping dhe Aleksandar Vučić janë nxitje dhe detyrim shtesë për të dy vendet për të zgjeruar dhe thelluar bashkëpunimin e tyre në fushën e mbrojtjes, tha Ministria e Mbrojtjes në një deklaratë. Vullin falenderoj për mbështetjen e Kinës ndaj Serbisë për shumë vite në çështjen e Kosovës dhe Metohisë dhe theksoj rëndësinë e pjesëmarrjes së përbashkët të ushtarëve të dy vendeve në operacionet paqëruese të OKB-s. Në takimin e grupit të punës për personat e zhdukur, delegacioni Beogradit dhe Prishtinës miratuan procedurat për dorëzimin e mbetjeve mortore që pritet të kontribuojnë dhe të ndihmojnë procesit e gjetjes së personave të zhdukur u njoftuar pas takimit. Sesioni u kryesua nga Komiteti Ndërkombëtar i Kryqit të Kuq dhe kryesuesi Fabien Bordier u tha gazetarëve se vetëm këtë vit u zgjodhën vetëm 7 raste. Arsim Gërgjaliu nga delegacioni Prishtinës tha se numri i personave të identifikuar dhe të gjetur është padyshim i vogël. Sipas tij, një nga arsyet është mungesa e informacioneve dhe disa vendeve ku nuk mund të përcaktohen saktësisht. Kryetari i Këshillit Kryesor i Partisë Progresiste Serbe Marko Gjurić tha në Mos në një bisedë me përfaqësuesit e partive politike të vendeve aziatike se Serbia është krenare për pavarësinë e saj dhe se me xhelozi mbron të drejtën e qytetarëve të saj për të qenë të udhëhequr në vendimeve strategjike politike. Gjurić në truezën e rrumbullakët roli i partive politike në parandalimin e ndërhyrjeve në çështjen e mbrendshme të shteteve sovrane mbajtur në konferencën e partive politike aziatike, Gjurić tha se Partia Progresiste e Serbisë dhe presidenti Aleksandar Vučić do të vazhdojnë të udhëheqin politiket e afrimit të dorës dhe të ruajtjes së dinjitetit kombëtar dhe shtetëror. Eri Gordi, profesor në Universitetin e Londrës, me rastin e letrës tani nga ish ambasadori amerikan në OKB, Nikki Haley, mbi tërheqjen e misionit të UNMIK-ut nga Kosova, tha se vetëm Kombet e Bashkuara mund të deklarojnë mandatin e UNMIK-ut të pavlefshëm dhe se në një propozim të tillë, vështirë se mund të kaloj pa arsytime të vlefshme. Sipas Blicit, Gordi theksoi pasi që Serbia ka shprehur kundërshtimin e saj për këtë veprim, ka të ngjarë që propozioni nuk do të vijë as në votim. Ai thotë se gjithë rastit tregojnë për varësinë e serbëve dhe shqiptarëve në Kosovë nga bashkësia ndërkombëtare si dhe për rrezikët e lëvizjes së shpejta të shteteve me ndikim dhe në këtë mënyrë theksoi nevojën e bashkëpunimit midis Serbisë dhe Kosovës. Raportuesi i Parlamentit Evropian për Kosovën Igor Scholters ka tërhequr vërejtjen për destabilizimin e mundshëm nëse Bashkimi Evropian nuk jep dritën e gjelbërt për liberalizimin e vizave në Kosovë. Sipas medijave të Prishtinës, Scholters tha në një vendim pozitiv do të ishte një shenjë e besimit midis BE-s dhe Kosovës, duke shtuar se askush nuk dëshiron të shoh një destabilizim për shkak të mungesës së besimit midis dy palëve. Libri Beteja Kosharës, kujtimet e pjesëmarrësve 1999, pjesa 6 e edicionit luftetari në të cilën u mblodhën kujtimet e pjesëmarrësve në luftërat e Kosharës në Kosovë dhe Metohinë në vitin 1999, u paraqitë në shtandin e Ministrisë së Mbrojtjes dhe Ushtrisë së Serbisë në panajirin e librit të Beogradit.
Sipas një deklarate nga Ministria e Mbrojtjes, libri u kthen borxhin heronjeve që gjatë agresionit të NATO-s në vitin 1999 mbrojtjen dhe mbrojtën kufirin shtetëror të Republikës Federale të Jugosllavisë ndrejt Shqipërisë dhe këtu ditë dëshmuan pjesëmarrësit e betejës. Lavdin dhe nderin për 108 luftetarë të tyre të vdekur për historinë dhe për gjeneratat e reja. Në Serbi, gjatë kësaj fundjave, do të jetë kryesisht i thatë dhe më nxehtë. Temperaturat ditore do të jenë rreth dhe mbi vlerat mesatare për këtë kohë të vitit.